Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili është i bindur sikur më parë se LSI do të jetë forcë e parë. Gjatë takimit me banorët e njësisë administrative shtat, Vasili tha se të rinjtë kanë treguar se mund të bëjnë gjëra të mëdha dhe janë pikërisht ata që mund të japin Shqipërisë një ritëm të ri. Shqipëria ndodhet në këtë moment që do një shtysë të madhe përpara. Do ritëm të ri. Ritmin e ri do t'ja japin pikërisht ata që janë të ri. Të rinjtë kanë treguar që janë në gjendje të bëjnë gjëra të mëdha. Dhe ne u kemi dhënë besim shumë të madh atyre. Për ta çuar LSI-n forcë parë se është nevojë e Shqipërisë, po është një e mirë e madhe e Shqipërisë. Dhe këtë të mirë të madhe ne nuk mund t'ja privojmë as LSI-s, as Shqipërisë. Dhe gjithë bashku do ta bëjmë këtë realitet. E kemi bindjen si asnjëherë. I pranishëm në takim ishte edhe ish-kryetari Ilir Meta dhe kandidatët për deputet Klajda Gjosha, Kedi Mehmetaj dhe Luan Rama. Kryesuesja e listës së kandidatëve të qarkut të Tiranës, Klajda Gjosha, tha se qytetarët janë të lodhur nga konflikti politik dhe se ka nevojë për një forcë si LSI, që të ndihen të sigurt për të ardhmen e tyre.